Amerikanët të vendosur për pensionimin e Berishës, kujt është bllokuar viza, rrezikon të mbetet jashtë listave. Sa më shumë afrohemi drejt sjelljeve të 25 prillit, aq më shumë shtohen zërat për largimin e ish kryeministrit Sali Berisha nga parlamenti. Prej 30 vitesh ai ka mbizotëruar në politikën shqiptare, por duket i vendosur për të qenë sërish deputet në parlamentin e ri. Mirpo ide dhe qëndrimet e tij nuk pëlqehen nga ndërkombëtarët. Vet Basha dhe njerëz të tij brenda partisë janë të shumtë ata që e shohin Berishën si rrezik për reformat, por dhe për Bashën në zgjedhje, pasi ka mjaft nga ata që nuk votojnë PD-n për shkak të Berishës. Por ajo që bie në sy është se ka një investim të amerikanëve kundër klasës së vjetër politike. Pas dy reagimeve shumë të ashpra ndaj Sali Berishës për protestat e dhunshme dhe sulmet ndaj kryetares së KPK, Shtetet e Bashkuara të Amerikës në fundjavë lëshuan një mesazh të fortë, i cili duket se është kamban alarmi për ish-kryeministrin. Ambasadorja gjatë një takimi me kreun e KQZ kërkoi nga krerët politik që të lënë jashtë listave të gjithë ata që kanë hyrë në listën e zezë të SBA. Ambasadorja përmendi rastet e publikuara nga Departamenti i Shtetit, ndërkohë që kemi dhe disa emra të cilët nuk janë dëmkosur nga dash, por thuhet se u është bllokuar viza nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë. I tillë është dhe rasti i ish-kryeministrit Berisha, i cili është akuzuar nga kryeministri Rama se nuk udhëton dot në Shtetet e Bashkuara.